Ju ftojmë të ndiqni programin Moment Vendimtar me Dr. David Jeremiah. Ky program shpall fjalën e pandryshueshme të Perëndisë tek individët dhe familjet që jetojnë në një botë që ndryshon çdo ditë. Dr. David Jeremiah është themeluesi i shërbesës ndërkombëtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në 4 dekada të mësimit të fjalës Perëndisë, Dr. Jeremiah ka shkruar shumë libra, ndër më të njohurit janë Çfarë po ndodh në botë, Armagedoni ekonomik që po vjen, Perëndia nuk të ka harruar. Të kuptojmë 66 librat e Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës së Dr. David Jeremiah. Ndaj mos u misni asnjë nga programet e tij. Detyra ime e parë pasi u diplomova nga seminari ka qenë në një kishë të madhe baptiste në Haddon Heights, New Jersey, ku shkova për të shërbyer si pastor i të rinjve dhe si drejtues edukimi. Po punoja me një burr të cilin e admiroja shumë, ai ishte një predikues dinamik dhe donte fjalën e Perëndisë. Dhe për disa arsye që prej fillimit fare, ai filloi të më besonte shumë përgjegjësi, të cilat nuk mendoja se isha gati t'i pranoja. Sapo kisha dal nga seminari dhe në detyrën time të parë si pastor i të rinjve, pastori kryesor vendosi që të merrte disa ditë pushimi dhe më la mua në drejtim. Tani kjo mund të duket si diçka e mirë, por po të më kishit njohur dhe ta dinit madhsinë e asaj kishe, do ta kuptonit se ishte shumë e frikshme për ta bërë. Unë nuk e kisha idenë se përpara se të mbaronte java, do të përballesha me një nga situatat më të vështira që kam pasur ndonjëherë si pastor. Irena, sekretarja e pastorit, më telefonoi dhe më tha se një nga çiftet e reja kishte nevojë të madhe dhe më kërkoi që të shkoja në shtëpinë e tyre. Çifti kishte zbuluar se foshnja e tyre në krevat nuk po merrte më frym. Vdekja e një foshnje, që në atë kohë ishte shumë e zakonshme nga sa është sot, e kishte marrë atë vajzë të vogël nga prindrit e saj. Dhe mua më dërguan për t'i ngushëlluar ata dhe për t'i inkurajuar nga fjala e Perëndisë. Ajo që u thash atyre atë ditë, është ajo që do t'ju them dhe juve sot. O, që nga ajo kohë kam kuptuar dhe shumë gjëra të tjera për këtë çështje, por thelbi i përgjigjes është e njëjta me atë që ju thash edhe atyre. Sot kam edhe sigurinë e shumë viteve të studimit, dhe sot unë besoj më fort te përgjigja nga sa besoj atëherë. Nuk më shkon mendja të ndonjë gjë më pikëlluese se sa vdekja e një fëmije. Dikush ka thënë vdekja e një fëmije është si pika përpara se fjalia të përfundojë. Por edhe më pikëlluese se sa vdekja e një fëmije është pyetja për destinacionin e përjetshëm të atij fëmije. Ndërsa eksplorojmë përgjigjen e kësaj pyetjeje, dua t'ju shtjelloj 4 arsye sepse besoj se kur vdes një fëmijë i vogël, ai shkon drejt e në parajs. Së pari, dua që të mendojmë së bashku për një çast për vetë karakterin e Perëndisë, për karakterin e Perëndisë. Biblia është e mbushur me informacione për karakterin e Perëndisë. Fakti që ai quhet Atë, duhet të na tregojë diçka për këtë. Ne mund të bëjmë një listë gjatë me gjërat për karakterin e Perëndisë që të na çojë në përfundimin se nëse një fëmijë vdes përpara se ta kuptojë ungjillin, shkon vërtet në krahët e Atit në parajs. Psalmi 86:15, por ti, o Zot, je një Perëndi, i mëshirshëm dhe i dhemshur, që zemërohet ngadalë dhe ka shumë mirësi dhe të vërtet. Psalmi 145 në vargu 9. Zoti është i mirë me të gjithë dhe plot dhemshuri për të gjitha veprat e tij. Këto janë vetëm 2 nga miravargjet të cilat mund t'i kisha lexuar sot, që na tregojnë se Perëndia të cilit i shërbejmë është një Perëndi i mirë. Ai është i mirë për të gjithë dhe padyshim që këtu do të përfshiheshin edhe të vegjëlit. Perëndia është i drejtë, dhe Perëndia nuk do ta gjykonte kurrë askënd padrejtësisht. Disa mund të thonë se nëse besojmë këtë, kjo do të shfaqsonte edhe të rriturit që nuk e kanë dëgjuar ungjillin. Një arsyetim i tillë ka disa gabime, sepse si te Romakët edhe te Psalmet, mësojmë se askush nuk do të mbetet pa marrë dëshmi, sepse vetë krijimi i Perëndisë dëshmon për ekzistencën e tij dhe të gjithë njerëzit do të jenë përgjegjës për këtë dëshmi. Por fëmijët janë ndryshe. Ata nuk mund ta kuptojnë dot dëshminë e Perëndisë. Ata nuk mund ta kuptojnë dëshminë që jep krijimi për të, prandaj hiri dhe mëshira e Perëndisë ndërmjetëson për ta. Një studim i kujdesshëm i fjalës së Perëndisë nga kushdo që është mendje hapur, zbulon një atë qiellor që na trajton me drejtësi të gjithëve ne.
Në drejtësinë e tij, ai siguron për fëmijët e tij që nuk janë të rritur mjaftueshëm për ta kuptuar Ungjillin. E po le të shohim edhe një tjetër. Arsyeja e dytë sepse besoj se fëmijët shkojnë në parajs kur vdesin, nëse nuk janë të rritur mjaftueshëm për të kuptuar Ungjillin, ka të bëjë me kushtin e shpëtimit. Çfarë kërkohet që një person të shpëtohet? Ose për ta thënë në mënyrë tjetër, çfarë duhet të bëjë një njeri që të humbas? Të gjitha kërcënimet e ferrit në Bibël janë rezervuar për ata që kanë mëkatuar me dëshirë dhe me vullnet. Galatasve kapitulli 5, 19 deri në 21 na flet për ata që përfundojnë në ferr dhe na jep një listë gjatë me të gjitha gjërat që njerëzit bëjnë për të mohuar shenjtërinë e Perëndisë. Zbulesa 21:8 ka një listë ngjashme por shumë të shkurtër. Kurse për frikacakët dhe të pabesët dhe të neveritshmit dhe vrasësit dhe kurvëruesit dhe magjistarët dhe idhujtarët dhe gjithë gënjeshtarët, pjesa e tyre do të jetë në liçenin që digjet me zjarr dhe squfur, që është vdekja e dytë. Kjo nuk do të thotë se kushdo që ka bërë ndonjëherë mëkate të tilla nuk mund të shkojë në parajs, por do të thotë se ata që vazhdojnë të jetojnë në këtë mënyrë dhe mohojnë hirin e Perëndisë, këta nuk mund të shkojnë në parajs. Nuk mund të shkonin në parajs me mëkatin tuaj. Kjo është ajo që thotë zbulesa. Ezekieli 18:20 e thot në të njëjtën mënyrë, vetëm se e individualizon dhe na thot shpirti që mëkaton do të vdes. I biri nuk do të mbart pa udhësinë e atit dhe ati nuk do të mbart pa udhësinë e birit. Drejtësia e të drejtit do të jetë mbi të, pabesia e të pabesit do të bie mbi të. Një shkrimtar e ka shprehur në këtë mënyrë: fëmijët e vegjël nuk kanë rekorde mosbesimi apo veprash të këqija dhe prandaj nuk ka baza që ata e meritojnë një përjetësi të ndarë nga Perëndia. Ata janë të shpëtuar nga hiri dhe sovraniteti i Perëndisë si pjesë e veprës së Jezu Krishtit për faljen e mëkateve. Pra së pari, karakteri i Perëndisë na mëson se fëmijët e vegjël shkojnë në parajs. Së dyti, kemi kushtin e shpëtimit që është refuzimi i Ungjillit, që na mëson se nëse një fëmijë është i paaft për ta refuzuar Ungjillin, atëherë padyshim që Perëndia ka siguruar hir për të. Tani së treti, duaj që të shohim pak edhe dëmshurinë e shpëtimtarit. Dëmshuria e shpëtimtarit. Kur studiojmë jetën e Zotit Jezus, zbulojmë menjëherë se ai kishte një dashuri të jashtëzakonshme për fëmijët. Ai e tregoi këtë dashuri në shumë raste të ndryshme. Po ju them disa pasazhe të Ungjillit që na tregojnë dëmshurinë e Jezus Krishtit, shpëtimtarit për fëmijët. Dhe dua që të vini re diçka që do ta theksoj ndërsa i lexoj. Se sa herë në këto vende shohim fjalën apo shprehjen fëmijë të vegjël. Jo thjesht fëmijë, por fëmijë të vegjël. Mateu 19, 13 dhe 14, atëherë i sollën fëmijë të vegjël që t'i vinte duart mbi ta dhe të lutej. Por dishepujt i qortuan, por Jezus i tha: i lini fëmijët e vegjël të vinë tek unë, sepse atyre u përket mbretëria e qiejve. Atëherë i prun disa fëmijë të vegjël që ai t'i prekte ata, por dishepujt i qortonin ata që i prun. Kur Jezus i e pa këtë, i ndinjuar u tha atyre: i lini fëmijët e vegjël të vinë tek unë dhe mos i pengoni, sepse tyre është mbretëria e Perëndisë. Apo krijoni një ide për dashurinë që Jezus i kishte për fëmijët? Tani duaj që të vini re frazën tjetër. Kështu, le ta lexojmë së bashku me zot lart. Kështu është dëshira e Atit tuaj që është në qiej, që asnjë nga këta të vegjël të mos humbas. Tani edhe sikur të mos kishte asgjë tjetër në Bibël përveç kësaj fraze, unë do të isha në rregull. Kështu është dëshira e Atit tuaj që është në qiej, që asnjë nga këta të vegjël të mos humbas. Këtu kemi prova të forta dhe një deklaratë të fortë dhe të qartë nga shpëtimtari. Ai nuk ka dëshirë që asnjë nga këta të vegjël të humbas. Sikur të kisha vetëm kaq, do ta ndërtoja shpresën time vetëm mbi këtë. Zoti Jezus kishte dëmshuri për fëmijët e vegjël dhe foshnjat dhe nuk do që asnjëri prej tyre të humbas. Mbase tani është koha e dur që t'i përgjigjem pyetjes në lidhje me të palindurit tënde. Po foshnjat që nuk lindin kurrë për shkak të dështimeve apo abortimeve. Më kujtohet se sa e rëndësishme ishte kjo për mua dhe Donën, sepse para se të bënim 4 fëmijë tan, kemi humbur një fëmijë për shkak të dështimit. Dhe kjo mund të duket, e dini, jo shumë e rëndësishme për njerëzit që nuk e kanë përjetuar kurrë, por nëse keni përjetuar këtë, e dini që është një situatë shumë e trishtueshme. Nuk ishim bërë ende me fëmijë, ishim lutur për fëmijë dhe u duk sikur Perëndia ju përgjigj lutjes, por pastaj pas 5 muaj shtatzani e humbëm fëmijën. Kemi qëndruar në shtrat dhe kemi qarë. Nuk kam se të kërkoj falje për këtë, kemi qarë.
Po këta fëmijë të vegjël, këtë javë kemi biseduar që kemi një fëmijë në parajs që nuk e kemi takuar kurrë. Dhe se një ditë, sipas shkrimit, ne do ta takojmë atë foshnjë dhe do të kemi mundësi që ta njohim atë. Nuk është e vërtet kur them se kemi 4 fëmijë, ne kemi 5, njëri është tashmë në parajs. Këto parime aplikohen edhe për ata të cilët edhe pse fizikisht janë të maturuar, nuk janë maturuar kurrë mendërisht apo emocionalisht. Ata mund të jenë në trupin e një njeriu të rritur, por mendja e tyre është e dobësuar në atë shkallë sa kanë mendjen e një fëmije. Për sa i përket parajsës, ata janë fëmijë dhe do të merren në parajs kur të vdesin. Një shkrimtar ka thënë, nuk mund ta përfituroj dot se i njëjti shpëtimtar që i bekoi fëmijët dhe tha kështu është edhe mbretëria e qiellit, në mënyrë të fshehtë doi t'u mohoj atyre këtë mëshirë. Pra jam plotësisht i sigurt nga këto 3 pika të para, karakteri i Perëndis, kushti për shpëtimin dhe dëmshuria e shpëtimtarit, që fëmijët e vegjël që vdesin përpara se të rriten mjaftueshëm për ta kuptuar ungjillin, shkojnë në parajs. Por këto nuk janë arsyet më të forta. Kemi një incident në jetën e Davidit që është thelbësor për pyetjen të cilën po trajtojmë sot. Prandaj nëse i keni Biblat hapura, le të shohim kapitulli 12 i 2 Samuelit. Në këtë pjesë të shkrimit na flitet për ngjarjet që ndodhen në jetën e Davidit, menjëherë pasi profeti Nathan u ballafaqua me të. Tani do ta marrë të mirë qenë që të gjithë këtu e njohin dhjetën e vjetër, prandaj më lejoni t'ju tregoj shkurtimisht këtë histori. Davidi kishte kryer tradhti bashkëshortore me Batshebën, ju e dini këtë. Dhe e dini se gjatë kësaj kohe ai bëri që bashkëshorti Batshebës, Uriahu Hititi, të vritej. Për një vit të tërë, Davidi e fsheu këtë në zemrën e tij dhe askush nuk e dinte përveç tij. Dhe një ditë Perëndia i plotfuqishëm shkoi te Nathani, profeti i tij, dhe i than Nathan, kam një detyrë për ty. Tani duhet shkosh dhe të përballesh me Davidin. E ka menduar shpesh se sa e tmerrshme duhet këtë qenë për Nathanin. Do që unë të shkoj të ballafaqohem me mbretin? Po. Prandaj Nathani shkon dhe përballet me Davidin në lidhje me kurorshkeljen e tij dhe vrasjen e Uriahut. Dhe me zgjërave të tjera, Nathani i thot Davidit që fëmia që ai dhe Batsheba sollën në këtë botë do t'u merret përmes vdekjes. Tani dua që të më ndiqni pak në leximin e këtij pasazhi tek 2 Samueli, kapitulli 12, vargu 14. Megjithatë, duke qenë se me këto veprime u ka dhënë rastin armiqve të Zotit të blasfemojnë, djali që ka lindur duhet të vdes. Pastaj Nathani u kthye në shtëpinë e vet. Kështu Zoti goditi fëmijën që bashkëshortja Uriahut i kishte lindur Davidit dhe ai u smur. Atëherë Davidi ju lut Perëndis për fëmijën dhe agjeroi, pastaj hyri në shtëpi dhe e kaloi natën i shtrirë për tokë. Pleqtë e shtëpisë së tij ngulën këmbë që ai të ngrihej nga toka, por ai nuk deshi dhe nuk pranoi të hante me ta. Vargu 18, ditën e 7, fëmia vdiq dhe shërbëtorët e Davidit kishin frikë t'i njoftonin që fëmia kishte vdekur, sepse thoshin ja kur fëmia ishte akoma i gjallë, ne i kemi folur, por ai nuk i dëgjonte fjalët tona. Si të bëjmë tani për t'i thënë se fëmia ka vdekur? Kjo mund t'i shkaktojë ndonjë të keqe. Kur Davidi pa që shërbëtorët e tij flisnin me zë të ulët, e kuptoi se fëmia kishte vdekur. Prandaj Davidi u tha shërbëtorëve të tij, ka vdekur fëmia? Ata u përgjigjen, ka vdekur. Atëherë Davidi u ngrit nga toka, u la, u vajos dhe ndërroi rrobat. Pastaj shkoi në shtëpinë e Zotit dhe ra përmbys. Pastaj u kthye në shtëpinë e tij dhe kërkoi t'i sillnin ushqim dhe hëngri. Tani lexojmë vargun 21. Shërbëtorët e tij than, ç'bëre? Kur fëmia ishte akoma e gjallë, ti ke agjëruar dhe ke qarë. Mbas vdekjes së fëmijës, u ngrite dhe hëngre. Ai u përgjigj, dëgjoni pak këtë. Kur fëmia ishte akoma gjallë, unë agjëroja dhe qaja sepse thosha, kush e di, Zotit mund t'i vi keq për mua dhe lë fëmijën t'i jetoj. Por tani, ai ka vdekur, pse duhet t'agjëroj? Vall, a ka mundësi ta kthej? Unë do të shkoj tek ai, por ai nuk do të kthehet tek unë. Cila ishte siguria e Davidit në këtë çast? Që ai do ta shihte atë fëmijë përsëri. Ai tha, unë nuk mund ta kthej dot më atë, por unë do të shkoj te fëmia. Ai besonte se ai vetë do të shkonte në parajs pas vdekjes dhe përpasoj ai donte të shprehte besimin se ky fëmijë kishte shkuar përpara tij në atë vend të bekuar. Ideja për të takuar fëmijën e tij në një varr të ftohtë nuk do të ishte një ndjesi e arsyeshme që do ta ngushëllonte atë. Ai nuk do të kishte ndonjë mendim të mirë nëse mendonte se fëmia do të ishte në ferr. Jo, ai tha, unë jam i inkurajuar se do të shkoj tek ai fëmijë, aq shumë sa ai ndaloi vajtimin dhe agjërimin, shkoi dhe u vesh, u pastrua dhe u kthye për të takuar njerëzit. Davidi dinte diçka që ne dim tani.
se kur fëmijët e vegjël vdesin përpara se ta kuptojnë ungjillin, ata shkojnë drejte në parajs. Dhe nuk ka rëndësi se çfarë thon njerëzit. Thelbi i fjalës së Perëndis, karakteri i Perëndis dhe rrjedhojat e besimit dhe të gjitha këto sjellin këtë të vërtet që fëmijët e vegjël që vdesin përpara se ta kuptojnë ungjillin, shkojnë në parajs. Tani, më lejoni që t'ju përgjigjem disa pyetjeve të tjera që janë gjithmonë pjesë e këtij diskutimi. Në çfarë moshe fillon përgjegjësia? Ne themi se fëmijët janë të mbrojtur deri në moshën e përgjegjësisë. Njerëzit gjithmonë ma bëjnë këtë pyetje. Çfarë është mosha e përgjegjësisë? Ata duan një numër kronologjik. E po mosha e përgjegjësisë është po aq e ndryshme sa dhe aftësia e fëmijës suaj për të kuptuar. Sa prej jush kanë më shumë se 2 fëmijë, duhet ngrini duart lart. Sa prej jush mund të thonë se fëmijët tuaj janë zhvilluar njësoj mendërisht në mënyrë të përsosur që t'i kenë kuptuar gjërat në të njëjtën moshë, ndokush nuk ma merr mendja. As edhe binjakët. Pra mosha e përgjegjësisë është e ndryshme kronologjikisht për çdo fëmijë. Kjo thjesht nënkupton kohën e saktë kur fëmijët mund ta kuptojnë ungjillin. A janë të pafajshëm fëmijët e vegjël përpara se të arrijnë një moshë të caktuar? Jo, nuk janë të pafajshëm për sa i përket mëkatit. Ata janë mëkatarë. Por ata mbulohen nga gjaku derisa ta kuptojnë këtë dhe pastaj bëhen përgjegjës. Biblia është shumë e qartë që ne kemi lindur në pavësi dhe jemi formsuar në pavësi. Ne kemi lindur me një natyrë mëkatare. Por çfarë moshe ka fëmia kur bëhet i përgjegjshëm për marrëdhënien e tij me Perëndin? Isaia i referohet kësaj moshe, të cilën e përmendëm më parë, por para se fëmia të mësojë të hedh poshtë të keqen dhe të zgjedhë të mirën. Ajo që është e rëndësishme për të mbajtur mend këtu është se Biblia nuk na jep as pak një referencë për moshën e përgjegjësisë. Por vjen një kohë në jetën e çdo fëmie kur ata mund ta kuptojnë dashurinë e Perëndis. Nuk arrin ta kuptojnë se çfarë do thotë jesh mëkatar. Dhe për disa fëmijë, kjo njohuri vjen në një moshë më të hershme, për disa të tjerë mund të dojë më shumë kohë. Mosha e përgjegjësisë nuk ka matje kronologjike, ka të bëjë me kuptueshmërinë shpirtërore. Prandaj më lejoni që të ndaloj këtu për një çast dhe t'u them prindërve se si ta kuptojnë kur vjen kjo moshë, nëse ju i rrisni fëmijët tuaj në kontekstin e ungjillit, ata do t'ju bëjnë juve pyetjet. Dhe kjo ndodh, më lejoni t'ju a them, gati pa asnjë përjashtim. Do të bëni biseda me ta, ata vinë në kishë, e dëgjojnë ungjillin. Unë jam rritur në shtëpinë e një pastori, unë shkoja në kishë çdo të diel, e dëgjoja babain të ndante ungjillin dhe predikonte, dhe shpeshherë shija njerëz të dilin përpara, pastaj shkoja në shtëpi dhe pyesja babain për këtë, dhe fillonim të diskutonim. Unë mendoj se është gjithmonë e drejtë të them se shpesh në familjet e krishterë ka dhe nga ato që mund t'i quajmë përvoja para konvertimit, kur fëmijët kanë një ndjeshmëri për Zotin dhe mund të luten shpesh, por më vonë duke mësuar se kanë të nevojshme të kuptojnë më shumë, vazhdojnë të luten përsëri. Ju kurrë nuk duhet të ndiheni keq për këtë. E di që kjo ka ndodhur në jetën time 2 ose 3 herë. Në fakt, unë jam pagzuar 2 herë, sepse herën e parë u pagzova kur isha i vogël, por më vonë, ndërsa po rritesha, e kuptova se nuk e kuptoja vërtet ungjillin atë moshë dhe doja të sigurohesha t'i bëja gjërat në rendin e duhur. Prandaj u pagzova sapo e kuptova se cili ishte ungjilli. Por normalisht mosha e përgjegjësisë ndodh kur fëmia është në shkollën e së dielës ose në një kamp biblik dhe dikush ja prezanton ungjillin dhe ata e kuptojnë se duhet të shpëtohen. Dhe prandaj e ndajmë ungjillin me ta. Çfarë privilegji është për një prind ta drejtojë fëmijën e tij te Zoti. Fëmijët tanë kanë pasur përvoja të ndryshme, por të gjithë kanë arritur në kohë të ndryshme moshën kur e kuptojnë ungjillin. Dhe ju si prindër duhet jeni të ndjeshëm ndaj kësaj dhe për këtë arsye ne i përkushtojmë prindrit. Kur bëjmë shërbesat e përkushtimeve, nuk përkushtojmë fëmijët, por përkushtojmë prindrit dhe më dëgjoni ti pyes, a bie dakord që ta ndërtosh fëmijën tënd në atë mënyrë që në moshën më të hershme të mundshme të dëgjojnë, të kuptojnë dhe të pranojnë ungjillin? Kjo është shpresa juaj, që t'i ndihmoni të mësojnë, që t'i ndihmoni të kuptojnë derisa të arrijnë një moshë të caktuar, kur zbuloni se ata e kuptojnë dhe pastaj të pranojnë Krishtin. Njerëzit më pyesin kur duhet pagzohet një fëmijë? Vetëm atëherë kur e kupton ungjillin dhe e shpjegon atë. Kur mund të ndaj me ju se nga e di që është i krishter, atëherë duhet të pagzohet. Nuk ka garanci që kur një fëmijë të arrijë moshën e përgjegjësisë, ai automatikisht të bëhet i krishter, nëse ju vetë nuk jetoni në atë mënyrë, që ta nderoni fjalën në atë mënyrë dhe ta ndani ungjillin në atë mënyrë që ai të mund ta kuptojë. Dhe këtë dua t'ju theksoj sidomos baballarëve. Nëse doni që djali juaj të bëhet i krishter, atëherë mundësia është që ju vetë duhet të bëheni të krishter, sepse nuk mund të ndani një gjë që nuk e keni vetë. Dhe fëmijët nuk do ta kuptojnë ungjillin nëse ju nuk e jetoni atë para tyre në jetën e përditshme. Pra cila është mosha e përgjegjësisë? Në rregull. Ja se cila është pyetja tjetër.
çfarë moshe do të kenë fëmijët në parajs? Të gjithë ngecin këtu. E po ka pikpamje nga më të ndryshmet për këtë pyetje. Dhe në shkrim nuk na jepet një përgjigje absolute. Disa besojnë se kur jemi në parajs, të gjithë do të jemi të pjekur në trup, mendje dhe frym, prandaj lind ideja, nëse foshnjat nuk mund ta shijojnë plotësisht këtë jetë, si mund të presim që ato ta shijojnë plotësisht jetën e përjetshme me Perëndin nëse janë sërish foshnja? Një tharë i kësaj pikpamje arsyeton se libri i zbulesës na e përshkruan adhurimin në parajs si një që i përfshin të gjithë ata që janë aty. Kushdo që është në parajs do të jetë në atë moshë që të jetë i aftë për të marrë pjesë në adhurimin e përjetshëm të Perëndisë së plotfuqishëm dhe për këtë duhet jemi të rritur mjaftueshëm. Alistair McGrath thotë çdo njeri arrin pikun e përsosmërisë rreth moshës 30 vjeç. Prandaj ai do të ringjallet siç do dukej në këtë moshë. Edhe nëse nuk ka mundur të arrijë këtë moshë këtu, Jeruzalemi i ri do të jetë i populluar nga burra dhe gra, me pamjen që do të kishin kur mbushin 30. Por ata nuk do të kenë asnjë tmet. Tani për gjithë ju që jeni vetëm 30 vjeç sot, kjo duhet të jetë paksa, më kuptoni? Sipas asaj që thonë ju sot ndodheni në moshën kulmore. Disa madje e kanë rritur deri në 33 vjeç, me që ishte koha kur u kryqëzua Krishti, prandaj nëse jeni 33 vjeç, jeni në rregull, që nga kjo moshë tutje është 7 pjetë, e dini? Kam lexuar që të tjerë besojnë se fëmijët do të lejohen të rriten në parajs dhe këtë pikpamje e mbështesin në këtë mënyrë. Nëse 1000 vjeçari është hyrja në parajs, ne dim diçka për 1000 vjeçarin që është e vërtet, pra që në 1000 vjeçar do të ketë fëmijë. Ju kujtohet? Isaia 11 do të udhëhiqen nga një fëmijë, foshnja e gjirit do të lozë mbi vrimën e gjarprit dhe fëmia i zgverdhur do të vërë dorën e tij në çerdhen e përkës. Prandaj nëse 1000 vjeçari është pjesë e parajsës, ka disa arsye për të besuar se mbase fëmijët do të jenë në parajs dhe disa njerëz mendojnë se në parajs fëmijët do të lejohen që të rriten derisa të mbushin moshën 30 vjeç dhe pastaj do të qëndrojnë në këtë moshë. A nuk do të ishte fantastike edhe vetëm me këtë quhet parajs apo jo? Gjithsesi nuk e di përgjigjen për këtë, veçse J. Vernon McGee, që ka qenë mësues shumë origjinal, ka thënë njëherë, unë besoj me gjithë zemër se Perëndia do t'i rrisë të vegjëlit në mënyrë që krahët e nënës që ka vajtuar për ta të kenë mundësinë që t'i përqafojnë. Që babait që se ka kapur atë dorë të vogël t'i jepet ky privilegj. Unë besoj se të vegjëlit në parajs do të rriten në përkujdesin e prindërve toksor nëse këta janë të shpëtuar. E po, u përpoqja ta trajtoja këtë temë në mënyrë të ndjeshme dhe shpresoj që ajo që keni kuptuar nga ato që thash është se nëse ju është larguar një fëmijë dhe nuk e keni më pranë vetes, nëse ai ka vdekur, ai fëmijë është me Zotin. Unë e besoj këtë dhe mund t'ju a them bazuar në autoritetin e fjalës së Perëndisë. Gjithashtu mund t'ju them që të mos e ulni vigjilencën për fëmijët që Perëndia ju ka dhënë dhe kujdesuni për ta ashtu siç Kloçka kujdeset për zojtë e saj. Bëni që ata ta njohin Jezus Krishtin në moshën më të hershme të mundshme. Ishte një familje, së cilës i kishte vdekur një djalë, dhe vajza e tyre e vogël shkon te nëna dhe e pyet se ku ka shkuar vllai i saj i vogël. Dhe nëna i përgjigjet ai ka shkuar të jetë me Jezusin. Disa ditë më vonë nënës i erdhi për vizitë një mikesh dhe ajo po i thoshte mikeshës së saj, jam shumë e trishtuar që e humba djalin tim. Vajza e vogël e dëgjoi këtë, shkoi tek ëma dhe i tha, mami, a quhet e humbur diçka kur ti e di se ku ndodhet? Sigurisht që jo, ju përgjigje ëma. E po si mund të quhet i humbur një fëmijë kur ka shkuar të jetë me Jezusin? E pyet vajza e vogël. Një fëmijë nuk quhet i humbur nëse e dini se ku ndodhet ai tani. Në fund kemi edhe një pyetje më të vështirë dhe pastaj do ta mbyllim këtë mesazh. Pyetja që kam bërë sot është, a do të jetë fëmia juaj në parajs? Por unë dua t'ju bëj një pyetje që është me vend për të gjithë ne këtu dhe pyetja është, a do të jeni ju në parajs me fëmijën tuaj? Fëmia juaj ka shkuar në parajs, këtë mund t'ju a them me siguri të plot, por nuk e di për ju. Ju nuk jeni nën këtë bekim të veçantë të Zotit. Ju e keni kaluar moshën e përgjegjësisë. Ju jeni njerëz të rritur për të mbajtur përgjegjësi morale dhe duhet të merrni një vendim për parajsën. Fëmijët e prindërve të rilindur nuk shkojnë automatikisht në parajs. As prindrit e fëmijëve në parajs nuk bashkohen automatikisht me ta. Nëse doni që ta shihni fëmijën tuaj dhe të shijoni ribashkim në parajs, ju duhet të lindni sërish. Ju duhet ta njihni Jezus Krishtin. Perëndia i plot fuqishëm dërgoi birin e tij në këtë botë që të jetë shpëtimtari juaj. Ai ka bërë gjithë punën. Ai ka bërë çdo gjë që duhet bërë. Ai ju kërkon vetëm që ju ta pranoni këtë, të besoni tek ai dhe ta pranoni në jetën tuaj.
Nëse bëni këtë, do të bëheni të krishterë dhe do të kaloni përjetësi në parajs me Perëndin dhe me ata fëmijë që kanë shkuar përpara jush. Nëse ju refuzoni ta bëni këtë, nuk do të shkoni në parajs. Kjo nuk aplikohet për të rritur. Aplikohet vetëm për fëmijët e vegjël, përpara se të mund të kuptojnë. Prandaj lutja ime për ju sot është kjo. A e njihni Jezusin? A jeni të sigurt se nëse vdisni sot do të qëndroni përpara Perëndis me përgjigjen e duhur dhe do të mund futeni në parajs? Nëse nuk e keni marrë këtë vendim për t'i besuar atij, do t'ju kërkoja ta bënit këtë sot. Faleminderit që ishit me mua sot në moment vendimtar. Sa më shumë që studiojmë fjalën e Perëndis, aq më shumë e kuptojmë që Perëndia ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me gjithë secilin prej nesh. Nëse do të donit që të fillonit një marrëdhënie me të, hapi i parë është që të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit që të bëhet Zoti dhe shpëtimtari juaj. Sa po ta merrni këtë vendim për të pranuar dhuratën falas të shpëtimit të Perëndis, do të fillojë udhëtimi juaj me Perëndin si një krijesë e re në Krishtin. Pra, nëse sot e keni marrë këtë hap besimi, ju inkurajoj që të ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kishë të zonës dhe që të vazhdoni të rriteni në besimin e sapo gjetur. Perëndia ju bekoft teksa filloni ecjen tuaj me të. Pres me padurim që të shihemi herën tjetër, këtu në Moment Vendimtar. Ndoqët programin Moment Vendimtar me Dr. David Jeremiah. Rikthehemi sërish tek ju javën e ardhshme me një tjetër mesazh për fuqinë e jashtëzakonshme të fjalës së Perëndis, që ndryshon jetën tona përgjithmonë. Deri atëherë, miru dëgjofshim.